Mërë boll kena ik. Boll më kena ik. A do të luftoj apo do të ikje? Po ku me shku, ku ke me shku? E, po, se s'pe përmen poqën, po veç luftën. Për mua poeta, personalisht, a? Tyje personalisht. Po duhet me luftua, jo veç unë. Ata që janë qytetarë, banorë të Kosovës, duhet me mbrojt vendin e vet. A ke qenë pjesë e UÇK-s? Ju, Pse? se s'kum qenë. Qa e ko do bon që s'ke qenë? Kumik. E tash kishe luftu, a? Po tash duhet me mbrojt. A je të ma lujta për një me ki? A, jo, nuk po për një me, Nuk po ta lujt, thoj. A, na kanë ngrohë, na patën qitë në fillim. Se s'ke najtë, Po ku erë të shtëpia të qiti. Edhe të qiti në kollonë dhe grajt, hajtë të mërthej në qenë qitë. E tash kishe luftu. Tash duhet me luftu. E me të mërthy dhe tash me bo me ik? Po jo me forca çka s'bën. A mu vet, jo me ik, me dëshirë nuk Me duhet. dëshirë as atëherë s'kishe ik. Ju vëlla, bili si shaj. Tash kishe luftu me apo pa pagesë? Jo pa pagesë, po me mbrojt vendin tonë nuk është me pagesë. Se ushtrin kur u kon para lufte kom fjalë Jugosllavia, si ka pas ushtarët me pagesë, pa pagesë e ngon krejt. Tash janë të i morë pagesë, mas 20 vjetë. Po tash po marrin pagesë, po tash mvaret financimi, mvaret buxheti krejt, se ushtria gjithë e ngon pa pare, për mbrojtjen e vendit. Jo dhe unë dy lufta i kom bo, i kom përitën. A ke qenë pjesë e UÇK-s? Jo, Pse? para UÇK-së unë jam kon luftë me Sërb. Në Në Sarajevo. cilën luftë? Në Sarajevo. E këtu në Kosovë a kishe 4 luftu vjet. edhe një herë? Po. Po Me kom apo pa shumë pagesë? Jo, s'm kishin jo pa pagesë. Pa pagesë. Po ku kena me ikë, tash, këtu kena me net? A ke qenë pjesë e luftës? Pa, tash pjesë e luftës, direkt, jo boj, direkt, këtë, na... Qysh është indirekt sipas teje? Pa, direkt aktivitete. E kom fjallë me push në dorë. Jo, me push dorë, si po. Pse? Se s'kom pas mundësi, Pse s'ke pas mundësi? se s'kom pas lidhje qysh me shku te ata. Te kush? Te që ata që ka luftu. E tash kishe shku? Tash se i kom vjetë tash, kisha shku. Ose ti, ose fëmijët e tu, ose pa marrë Kisha shku, parasysh. qysh jo. Kisha shku, po dhe atëherë kom provu disa herë me shku. Me apo pa pagesë ishe shku tash? Pa pagesë, për çfarë pagese? E lufton për vetë vetën, jo për pare. E pse po mendon tash që po e kërkojnë pagesën pro këta mas 20 vjet luftë kanë nis me marrë pagesë? Qysh po kërkojnë? Veteranët që në të marrë pagesë që kanë luftu para 20 vjetë. Ata, për që kanë luftu, në çdo shtet që ashtu është. Aty në luftarëve ju japin një farë. A nuk duhet me luftu për vend tonin pa pare? Duhet me luftu, veç ata e japin një farë shpërblimi që kanë sakrifiku jetën, që kanë hup pasuninë, që kanë hup. Ajo është çdo shtet, jo veç të na, gjithkund japin.